Antonela nxeh rrjetin, shfaqet seksi dhe me bikini. Antonela Berishaj është një nga vajzat më të përfolura të emisionit. Pas angazhimit në televizion, Antonela ka nisur pushimet, nga ku nuk mungojnë edhe pozat seksi me bikini. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bukuroshja Shkodrane ka treguar linjat e saj perfekte teksa ka puzuar me bikini minimaliste të zeza. Në ritmet e këngës të Don Johnit deri kur, Antonela ka nxehur mjaft rrjetin. Thank you.